Afrimi i muajit të Ramazanit është një moment I një rëndësie të veçantë për të gjithë besimtarët musliman. Ai njihet si muaj I sakrificës, I vlerave të larta njerëzore, morale dhe sociale, I solidaritetit dhe bashkëpunimit, muaj dedikuar më shumë adhurimit dhe këndimit të Kuranit, muaj I sadakas dhe I mirëbërësisë, muaj I mëshirës, virtytit dhe dëmshurisë. Ajo që dallon këtë muaj është agjërimi, ndërprerja ushqimit dhe pijet, duke filluar që nga nisja e agimit deri në premtim të diellit. Agjërimi është një nga shtyllat dhe detyrat madhore të besimit islam. Ervin Qylafku, imam I xhamisë madhe Durrës e cilëson si muajin ku Zoti tregohet më I mëshirshëm. Është muaj që pastron besimtarët nga mëkatet, shprehet ai. I madhi Zot në kohë të ndryshme gjatë vitit cakton disa ditë për ta rregulluar pak atë anën shpirtërore të besimtarit, sepse ne jetojmë në një shoqëri e cila nuk është shoqëri që ka vetëm engjëj, ka dhe individë të tjerë të cilët nuk janë të gjithë të përgështuar, nuk janë të gjithë të përgjeshëm për veprimet. Ndonjëherë në besimtarët bëjmë edhe pjesë e këtij aktiviteti ndoshta jo të ndershëm dhe për këtë arsye Zoti I Madh ka dashur që besimtarët ta filtrojë pak në këto ndotje që merr rrugës gjatë aktivitetit të tij për gjatë gjithë vitit. Kështu që vjen dhe muaj Ramazanit për ta pastruar besimtarët nga të gjitha ato anomalitë shpirtërore që hasa gjatë gjithë vitit. Urimi I përfaqësuesit të xhamisë së madhe të qytetit bregdetar, imamit Qylafku, është që ky muaj të rikthej paqen shpirtërore dhe të shoqërohet me ndryshime për çdo besimtar. I urojmë besimtarët musliman që ky muaj të jetë apo të vi muaj I bardhë në plot kuptimin e fjalës I bardhë. Bardhësia nuk kupton pasërti, nuk kupton qetësi edhe nga ana psikologjike. Ai art I begatë, I mirë me ndryshime, qofshin individuale në jetën e besimtarit, por edhe qofshin në rrafshin shoqëror, art me bereqet, me mirësi dhe qoftë një agjërim I lehtë për ta. Ky vit ka rikthyer namazet në xhami, ndërkohë që komuniteti musliman në Durrës gjatë kësaj periudhe nuk I ka kushtuar ndihmat për shtresat në nevojë, duke dërguar pako me ndihmë ushqimore për ta.